Pamash gjues të Klan Kosovës është ky edicion informativ i orës 20 në cilin ndër të tjera sonte do të ndisni. Prokuroria speciale po pretendon se tashmë ka një dosje me dëshmi ndaj Agim Sahitaj nga Sofia e Suharekës, i cili dyshohet për krimin ndaj bashkëfshatarëve. Familjarët e dyshuarit nuk i komentojnë akuzat. As sot kuvendi i Kosovës nuk u bë me kryetare nën kryetar, në mungesë të koalicionit fitues PAN, kryesuesi i seancës pranoi që të caktoi edhe një takim konsultativ, por aty nuk do të jetë edhe vetëvendosje. Serbia do ta mbështesë listën serbe në zgjedhjet lokale të 22 tetorit, këtë qëndrim e bëri të ditur shefi i zyrës për Kosovën Marko Gjurić pas takimit me kryetarët e komunave kosovare me shumicë serbe. Sot në një vjetorën e largimit të atij që serbët e quanin Parku i Paqes, ura e Ibrit ende është e hapur për çarkullim. Ende nuk është e hapur në fakt. Është kryetari Mitrovicës Veriore ai që i ka ndaluar punimet duke u ankuar për pasiguri. Në Universitetin e Prishtinës ka sot ka filluar seminari 36 ndërkombëtarë gjuhës të drejtësisë dhe kulturës shqiptare, por dikush i dha hijet keq hapjes së tij duke hedhur mbeturina në oborrin e Fakultetit Filologjik. Espresso, asgjë më shumë. Kuvendi i Kosovës sot mblodh për herë të katërt në tentim për të zgjedhur kryetarin e kuvendit dhe nën kryetarët e legjislaturës së gjashtë. Por edhe sot aty mungoi koalicioni PAN. Kështu kryesuesi pranoi edhe një herë që të shkoi në konsultime me të gjitha partitë parlamentare, por aty do të mungoi sërish vetëvendosje. Labinat Tahiri ka nevojë të konsultohet me Bergjet Pacollin. Përthirët e deputetit të partisë së tij nuk po i vrejnë presidenti AKR-s, që është i zënë duke përshëndetur kolegët nga koalicioni LAA ku bën pjesë. Sidoqoftë, pas disa tentimeve, këta të dy u morën vesh të dalin për muhabet të dera hyrëse e salës. E brenda nuk ka zhvillime të papritura. Koalicioni PAN dhe Kurumi prap munguan në këtë vazhdim seance që ishte tentimi 4 për të zgjedhur kryeparlamentarin, pas që i takon me kushtetut koalicionit PDK AK Nisma. Në aksi situate, por edhe me vetëm 53 deputet në salë, kryesuesi Ademi Kullovci lejoi fjalimet e deputetve. E dikush nga LAA ka propozim konkret për momentin. Arben Gashi do që bashkë me VV e Pakica të votojnë në kryetarët të tyre të kuvendit, e pani këtë ta bëjmë pas. Nuk kemi rrethona tjera, ose duhet veprojmë, ose jemi në situatë të vdekjes politike në aspektin e vendimarrjes. Këtë ide në Gashit, kryesuesi Ademi Kullovci diskutoi me sekretarin e kuvendit qysh në nisje të seancës. Por Ismet Krasniqi i asqaroi atij se kjo është jashtë ligjore. E shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti kishte një propozim tjetër. Ky po thotë se janë duke u bërë gati të drejtojnë gjykatës kushtetuese. E para që me mos pjesëmarrin seancë dhe mos prezentim të kandidatit për kryetar të kuvendit konsumohet e drejta kushtetuese për të pasur kryetarin e kuvendit dhe dyta me rast që ka ndodhur me rastin në rast kur një kandidat që propozohet për kryetar të kuvendit nuk e merr mbështetjen e nevojshme. Po të bëri me dije se për këtë LAA do të aftojë në diskutim dhe vetëvendosjen. E kjo partia se si të pajtohet me adresim në kushtetuese, për as me thirin e konsultimeve ndër partijake që PAN atë shumë po i do. Dhe të cilat janë vetëm me një qëllim, për të blerë ku pa funësisht, derisa ata i kryjnë pazaret e tyre të pesta. Konjufca dhe një shfaqi gati shmërinë vetëvendosjes ta bëjë qeverinë në krye me Albin Kurtin. Nga ana saj Mimoza Kusari Lila u kujdes të tregoj se sa shumë para po i hum Kosova në këtë kotë të lasheve të mëdha politike. 15 milion euro të kredi së fundit monetar ndërkombëtar u humben si rjedhoj e faktit që s'kemi pasur qeveri e cila do t'ishte në përbërje dhe funksionalitet të plot për të nënshkruar këtë kredi. Edhe Recep Selimi kështë një dy fjalë për panin që po mungon. Po tjetë nevoja i presim edhe nesër, por gjithsesi një ditë do të balafaqohemi këtu dhe do të manifestojmë se kush e ka shumicën. Kur i dëgjoj gjithë këto, kryesuesi Ademi Kullovci mori vendim. Thiri konsultime mes partive politike për të mërkurën, për me dy kushte. Kur janë të gatshëm të vinë në mbledhje dhe në seancë dhe ta propozojnë kandidate për kryetar të kuvendit. Me përjashtim të vetëvendosjes, të gjitha subjekte tjera parlamentare kanë thënë se janë të gatshme që t'i përgjigjen pozitivisht ftesës për konsulta.
Por një pjesë e koalicionit PAN umblod në një takim në selinë e Partisë Demokratike të Kosovës e pas mbledhjes sërish u adresuan akuza në drejtim të kryesuesit të seancës për shkelje procedurash. Propozojnë kandidatin për kryetar të kuvendit. Për vazhdimin e seancës do të njoftoheni me kohë. Ju faleminderit. Është hera e katërt që kryesuesit e kuvendit të Kosovës, Ademi Kullovci, po i duhet ta shtyjë seancën konstitutive të këtij institucioni. Sërish arsye është mungesa e deputetëve të koalicionit PAN. Por një pjesë të munguarve janë mbledhur në selinë e hisedarës më të madhe të kësaj aleance, Partisë Demokratike të Kosovës. Vetë se pas mbledhjes së kryesisë, para gazetarëve dalën dy anëtarë që nuk garuan në zgjedhje. Këta kanë akuza për kryesuesin e seancës së kuvendit. Me 55 kandidat deputet, sepse ende as kuvendi s'është themeluar, të mendosh të marrësh seancë dhe të imponosh në formë krejt diktat i jashtëzakonshëm në nivel të shtetit dhe të abuzosh me media, të abuzosh me qytetarët, të abuzosh me institucionet, është diçka i jashtëzakonshme. Këtu Besim Beçaj konfirmoj se PDK dhe partneret e saj do t'jen pjesë të takimit të arshëm konsultativ, por që e nga traj ditën. PANi do t'jetë prezent në konsultimit të cilat do t'mohen të premten. Por e përmirësoj vetëm kur u pyet nga mediat nëse pjesëmarrja e tyre konfirmohet për të mërkurën apo të premten. Po, të mërkurën ne do t'jemi pjesë e asaj. Edhe në këtë takim, koalicioni PAN do të shkojë me kandidatin e njëjtë për kryetar të kuvendit. Kadri Veseli do të jetë kandidati i Partisë Demokratike dhe i PANit për kryetar të kuvendit dhe i zgjedhur në seancën e rregullt. Zgjedhja e Veselit në kryet e legislativit, por edhe votimi i qeverisë të nominuarit e PANit Ramush Haradinaj, sipas Beçaj do të bëhet shumë shpejt. Por që sipas tij, koalicioni ka nevojë edhe për pak kohë. Ne kemi nevojë, mandatari ka nevojë për konsulta shtesë. E pavarësisht këtyre vënesave, ish-ministri më thënë se në Kosovë ka krizë politike. Seanca themeluese e legislaturës së 6 të Kosovës dështoi për të katërtën herë me radhë për shkak të mos pjesëmarrjes së deputetëve të koalicionit PAN, pavarësisht se mori më së shumti ulse në kuvend në zgjedhjet e 19 qershorit. Ndërkohë, gjithë kjo hallaka me krijuar në konstituimin e kuvendit po shqetëson edhe bashkësinë ndërkombëtare, të cilët po bëjnë thirrje të gjitha partive parlamentare që të bëjnë çmos për ta tejkaluar ngërçin. Pas dështimit të vazhdimit të seancës së sot me Drejtoria për Ballkanin Perëndimor në Bashkimin Evropian, Angelina Eyhorst në një reagim në Twitter i ka porositur deputetët që të veprojnë me përgjegjësi dhe të kryejnë procesin e lënë në gjysmë të konstituimit të kuvendit. Gjatë ditës së djeshme, edhe shtetet që përbëjnë kuintin, SBA, Britania e Madhe, Franca, Gjermania, Italia, kërkuan nga deputetët e kuvendit që të mos i bojkotojnë seancat dhe gjejnë zgjidhje për të dalë nga blokada. Por seanca e sotme, që ju dha mundësin fjalimit deputues disa deputetëve të rinj, u përshkua edhe nga një debat tjetër nga i konstituimit të kuvendit. Aty u fol edhe për dhe kundër njerëzve që dikur drejtuan luftën çlirimtare, ndërsa tani janë pjesë e skenës politike. Për herë të parë që kur u bë deputet, doli në fultorën kryesore të kuvendit. E këtë deputet, Frashër Krasniqive të vendosi se bëri me kritika për krerët e koalicionit PAN, Ramush Haradinaj e Kadri Veseli. Koalicioni i krimit, që jamojnë vetit për të guximshëm, për komandanta, nuk guxoj me ardhë këtë me konë praneshëm këtë salë. Kjo është ndjenje mirë për fillim, mirë po është keqë që nuk po krijon institucionet e Kosovës. Për më tepër, ky vetë sa u thellua me akuza për ish komandantit të UÇK-s, tashmë politikan. Në dy shtylla kryesore, në listën sërbska, masaksisht kriminelin Milan Radojeqic, që është zëvendësi Veselinovicit, dhe me cilin Ramush Haradinaj po takohet vazhdimisht për mja marë në bështetjën e listës sërbska, si dhe shtylla e dytë po pritet me konë u Krugova, një kriminel tjetër ordiner për bëmat e cilit e dim tashmë krej. Këtu Krasniqi e nxiti edhe deputimin e foltore të Labinot Tahirit nga Alianca Kosova e Re, i cili ditëve të fundit u po shpresh afër të nominuarit të PANit për kryeministër Ramush Haradinaj. Për të madje në profesionin e parë këndoi edhe këngë. Po mos të ishin ata komandant, as zoti Ademi Kullovci nuk do ta kishte përjetu prap gjuhën shqipe ta flet këtu në parlament. Me Krasniqin u marr dhe deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Naser Rugova.
Këj kujtoj deputetit të vetë vendosje, se është i akuzuar për terrorizëm në rastin e sulmit në bigodinën në kuvendit në verën e 2016-ës. Kjo foltore mës të tentohet të shëndrohet në një foltore ku dikush e merë rolin e prokurorit e është në bankën e të akuzuarit, e dikush shet moral për drejtësi, kur na ja dim njëni tjetrit letrat. Rrugova gjithashtu kërkoj që në seansi kjo së hënës, që ishte tentimi 4 për të bërë kuvendin me kryetare ku pani mungoj, të mos lijohen debatit. Por rruga për fjalime tashmë ishte hapur nga kryesuesi Adem Mikulovci. Deputetet e partisë së tij ishin më të gatshmit për të mbajtur fjalime, si puna Drita Millakut, e cila përdori fjalë të rënda në adresë të koalicionit PDK-AK Nisma. Ose janë vrasës të pas luftës, apo haraqegjinë e biznesmen që shpërlojnë para. Së ndryshe, nuk do të kishte mundësi të ishin bashkë. Pas këtyre deklarimeve të nxehta të hënë në parlament, kishte edhe tjerë deputet që morën fjalën, por që ishin më konkret në ide se si të dilet nga gjendja aktuale politike dhe kështu të zgjidhen drejtuesit të legislaturës së 6. Pas këtij debati, por komandantët ka reaguar dhe dega e Dugazinit e organizatës së veteranëve të ushtrisë zhvillimtare të Kosovës në një komunikat për media. Kjo organizat ka vlerësuar se fyerja që po i bëhet ndaj luftës zhvillimtare të Kosovës është e turpshme. Komandantët tanë, për aktivitetin e cilve në luftë krenohemi ne, por edhe secili që e ndjen veten shqiptar, nuk duhet të jenë cak i fyerive nga askush, e sidomos nga persona të inkriminuar e të akuzuar për sulm terrorist ndaj institucioneve të vendit të rendit demokratik, thuhet kështu në reagimin e veteranëve. Sipas ish luftëtarëve, kjo gjuhë vjen nga leninistët, etitistët, si dhe nga klika e kamarierëve, përkthyesve e komisarëve. Kundër fjalëve të deputetit të ri Frashër Krasniqi, ka reaguar edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, duke i cilësuar si spektakël populizmi të deputetëve neokomunist. Ky subjekt, që është pjesë e koalicionit PAN, ka mohuar të ketë kontribuar në themelimin e faktorizimin e listës sërbe. Në një komunikat, AK pohon se përfaqësimi sërbëve kosovar në këtë rast i listës sërbe në institucionet të Republikës Kosovës është kategori kushtetuese dhe në çdo kombinim ata duhet të jenë pjesë e institucioneve. E disa drejtues të listës sërbe, këtë të hënë që ndrua në Sërbi, Beogradi rikonfirmojnë pështetjen për ta duke bërë me dije se do të përkra edhe në zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Këtë qëndrim e bëri të ditur shefi i zyres për Kosovën, Marko Gjurić, në takimin që pati me kryetarët e komunave kosovare me shumicë sërbe. A i tha se lista sërbe është projekt i rëndësis kombëtare, pasi ka si mision bashkimin politik të sërbe. Kështu si pas ti, pritet ndodh edhe në zgjedhjet lokale, ku pritet që në 10 komuna ky subjekt kandidoj me njerëz që e bashkojnë popullin sërbë në Kosovë. Ndërkohë, zëvendës kryeministri sërb Ivica Dačić ka folur edhe sot për idenë e tij për ndarjen etnike të Kosovës si zgjidhje përfundimtare këtë kontestit midis sërbëve dhe shqiptarëve. Kjo ide, që sipas tij është vetëm deri më tani për zgjidhjen e problemit, mund të marrë edhe mbështetjen e Rusisë në rast se prezantohet si qendrim zyrtar i Serbisë. Dačić ka thënë se ka dalë me këtë nismë pavarësisht kritikave që po bën tradhti kombëtare, pasi që deri më tani askush në Serbi nuk ka dalë me propozime të tjera. Parku i Paqës tek ura e Ibrit u largua një vit më parë, por atje ende ka barriera të tjera që po pamunsojnë lëvizjen e lirë. Punimet në rrethin verior të urës janë ndërprerë me kërkesë të kryetarit të asaj pjese, me arsyetimin se po kërcënohet siguria. E kjo është e papranueshme për kryetarin e pjesës jugore Agim Bahtirin, si dhe qytetarët e kësaj ane. Parku i pagëzuar nga sërbët si pasor u largua me shumë optimizëm. Por në një vjetorin e heqës e kësaj pengesën nga ura Ibrit në Mitrovic, ka ende barierat të tjera që e pengojnë lëvizjen e lirë. 14 gushtin e 2016-ës nishë si largimi i parku të Paqës, i cili shije si barier i vendosur këtu në mes të urës e Ibrit, dhe pas asaj nishë si rivitalizimi i urës, i cili që nga jo ko, ende nuk ka përfunduar tërsisht, dhe si pasoj është i pamundur lëvizja me vetura. Zyrtarët e komunës e Veriut kanë konfirmuar se punimet në rrethin verior të urës janë ndërprerë me kërkesë ekskluzive të kryetarit Goran Rakić. Kjo me arsyetimin se në atë pjesë të qytetit po kërcënohet siguria, për çka ka kërkuar numër shtesë të policëve kosovar, atyre të Uleksit, por edhe Kforit. Por me këtë kërkesë që ende nuk mori përgjigje, nuk po pajtohet as pa kryetari i pjesës jugore, Agim Bahtiri.
Si pas ti, situata në këtë zonë është më e qetë se kur më parë. Nuk o kanë komuna me të shpesh luftës e këndej, nuk ka kanë më e qetë, qytetarë të levizën të lëshën në pjesë e verizat të jugut dhe ai nuk ka asnjë arsye për qeshës siguris me thonë që është pasigurit dhe mund alë punë. Të po këti mendimi janë edhe qytetarët. Të po që në të në i farë ekipi dë vetin, që të bojnë aso konflikte, për më arë më thonë, bëva nuk kemi mundësime, për nuk me ndërprej punë e o tjetër. Se siguria në këtë zonë është në nivel dhe nuk e pengon as pak zbatimin e projektit të revitalizimit. Me telefon për Klan Kosovën e konfirmoi edhe zëvendës komandanti policisë në veri, Besim Hoti. Sipas tij në rajonin verior nuk ka asgjë shqetësuese. Ndërko kreu jugu thot se janë institucione qëndrore dhe zyra e bashkimit evropian në Kosovë, ato që do të duhet t'i bën impresion, kryetarit të Mitrovicës veriore Goran Rakic, që projektit të mos pengohej. Dhe kësha kërkua dhe në përmjet të kronit ju të bëj thjeri si vërrisë të politikës Kosovës që ketë të azbatën dërin fond, sepse kemi marrë në ndemë dhe realizori mendimin. Për ndaljen e punimeve në këtë zonë, nuk ka komentuar ministri i mjedisit në detyrë, Ferhat Shala. A i ka thënë me telefon se kam për detyrë vetëm mbikëqyrjen e punimeve dhe se për implementimin e projektit, përgjegjëse është zyra e BE-s në Kosovë, e cila edhe e financon atë. Klan Kosova nuk ka mundur të marrë një përgjigje nga këta të fundit, gjatë të hënës, ditës kur u mbushën një vet nga largimi i atij, që serbët e quajtën Parku i Paqes. Ekspertët e Këshillit të Evropës kanë aprovuar harmonizimin e procedurave standarde të veprimit të Departamentit Shëndetësor të Burgjeve të Kosovës me ato të KE-s. Harmonizimi këtyre procedurave është arritur pas një pune të përbashkët të grupeve punuese në kuadër të projektit Avancimi i mbrojtjes së drejtave të njerëzit tek të burgosurit në Kosovë. Kjo është hera e parë që Këshilli i Evropës aprovon edhe formalisht procedurat e punës së shërbimit shëndetësor të burgjeve të një vendi. Përmes këtyre procedurave janë përcaktuara sakt standardet e punës dhe shërbimeve, me çka mundsohet jo vetëm monitorimi, por edhe vlerësimi i sakt i cilësisë së shërbimeve shëndetësore për të burgosurit. Prokuroria speciale po pretendon se tashmë ka një dosje me dëshmi ndaj Agim Sahitaj nga Supia e Suharekës, i cili dyshohet për krimen ndaj bashkëfshatarëve. Familjarët e të dyshuarit nuk i komentojnë akuzat. Familja Sahitaj ka zgjedhur të hesht për momentin, derisa antari i saj Agimi tashmë është i paraburgosur për krime lufte ndaj banorëve të tjerë të fshatit Sopi në Suharek. Prokuroria speciale, e cila e prangosi të dyshuarin javën e kaluar, po pretendon se ka dëshmi për vrasjet, plagosjet, rrahjet, maltretimet, plaçkitjet e dëbimet me forcë që Sahitaj ua kishte bërë bashkëfshatarëve të tij në Sopi, ku edhe jetonte me familje deri në prill të vitit 1999, kur u kryen masakrat. Për momentin dyshohet, janë duke u zhvilluar hetimet, janë duke u grumbulluar provat. Të shohim rrjedha e hetimeve do të na tregojë dhe dëshmoj për fajsinë, po për pa fajsinë ti. Por banorët pranojnë se ditën kur në Sopi u vran 35 persona, nuk mundën të identifikojnë ndonjërin nga policët e ushtarët e armatosur, pasi që të gjithë ishin me maska. Por kujtojnë se Agimi tashmë njihej si pjesë e forcave serbe. Unë nuk muj me akuzu që ka vra dikon, se se kom pa, mirë po pjesë ka morë edhe i veshën ka qenë. Ato e jemi dëshmitarë të gjithë. Atë masakrën e fshatit janë kënë të gjithë me maska. Shtu që nuk kemi mujtë me identifiku, pa pa të veshën e kemi pa, e ka qenë qysh para se me kryqë lufta ka qenë i veshën. Dhe e dalë këtë civil e arë i veshën. Në thonë edhe ato e kanë ditë krejtë, e ditë krejtë Suharekë, jo veqën. Kabashi ka të vëllan Fadilin dëshmor, thotë se kufomën e ti e gjeti pas 11 vitesh, por një serb lokal që i ka ndihmuar në këtë punë i ka treguar edhe detajet e tjera rreth Agimit. Më ka thonë, unë e di ku janë varrosi, ka përnu në forenzike në e servis në atë kohët e policisë, i kishte shënimet, krejtë shënimet i ka ku janë të varrosnit e komunës Suharekës. Ndër të tjera ato dhe në thotë, Agimi tha ka marrë pjesë në vërrim dhe atë Fadilit. Edhe mbi 90% Agimi i din ku janë ka marrë pjesë në vërrime, në vërrezat e qytetarëve të komunës Suharekës. Agim Sahitaj që pas luftës jetonte në Gjermani dhe kohë pas kohë vinte te kushërinjtë në Sopi, para luftës kishte punuar në sektorin e gjendjes civile ku kishte pajisur qytetarët me dokumente personale. Përveç kësaj, bashkëfshatarët e tij thonë se edhe babane kishte shërbyes e regjimit serb, shumë vite para luftës.
Për shkak të punës që ka bërë dhe sjelljeve jo të mira, ai nuk ka qenë mirë së ardhur në Sopi. Nuk ka qenë si të mirë, s'ka qenë njeri të shërushëm. Ka punu, ka vepru me njerëz, me regjimin serb. Klani provoi të marrë një qëndrim edhe nga kushërinte e Agimit në Sopi, por një i ri që u prezentua si djali i vëllait të tij nuk pranoi të flasë para kamere, duke thënë se kjo familje për momentin nuk janë të gatshëm të komentojnë asgjë. Agim Sahitaj tash gjendet në paraburgim për 30 ditë deri në një vendim të ri të gjykatës themelore të Prizrenit. E një i moshuar nga Kosova ka vdekur sot në plazhin e Velipojës. Ai është parë në vështirësi nga pushuesit teksa lahej në det. Ata kanë njoftuar me një herë ambulancën, ndërsa kanë tentuar ta nxjerrin nga uji. 76 vjeçarit me inicialet BA i është dhënë ndihma e parë mjekësore në qendrën shëndetësore të Velipojës, por ai ka ndruar jetë në mesditë. I moshuari me banim në Prishtinë pushonte me familjarët në plazhin e Velipojës në Shkodër. Në Mitrovicë, një pjesë e madhe e shkollës Musa Hoti u shkatrua nga zjarri i një dite më parë. Flakat që përfshin këtë objekt erdhën nga një shtëpi ndërtuar ngjitur me shkollën. Drejtori i shkollës po thotë se ngjitja e objekteve është bërë në mënyrë ilegale, por pronari i shtëpisë po mohon që të ketë bërë ndonjë veprim, ndonjë ndërtim shtesë. Tym nga objekti i shkollës Musa Hoti po del ende. Flakët që përfshin të dielën pas ditë shkollën fillore në lagjën Bajër të Mitrovicës, shkatruan një pjesë të madhe të saj. Madje zjarr fiksit ende po e vëzhgojnë atë për të mbajtur nën kontroll ndonjë vatër të re zjarri. Në fakt, flakët që përfshin këtë objekt mësimi erdhën nga jashtë. Kjo pasi zjarri ishte përhapur nga kjo shtëpi, e cila kishte marrë flak paraprakisht, e cila është ngjitur me murin e kësaj shkolle. Kjo madje sipas drejtorit të kësaj shkolle është bërë në mënyrë ilegale, çka edhe ka sjell këto pasoja. Këtu ka pas dalje dhe ka pas hapësira. Edhe në ndërkohë domthonë ka ndodhur që këta i kanë mbështetur për shkolle dhe domthonë fishin edhe vet. Ky thotë se këto ndërhyrje ilegale në perimetrin e shkollës i kishte gjetur kur kishte ardhur si drejtor në këtë shkollë rreth 7 vite më parë. Por pronari i shtëpisë së djegur po mohon të këtë bërë vetë ndonjë ndërtim shtesë ngjitur me shkollën. Shtëpia që shtu ne kumble, pe kja para 30 vjetë që shtu ka qenë. E objektet të ngjitura me muret e kësaj shkolle nuk janë të pakta, disa janë të ngjitur me të, e disa të tjera shumë afër saj. Drejtori i arsimit në këtë komunë thot se ka edhe të tjera raste kur janë uzurpuar hapësira të shkollave, por pozotohet se ato do t'i raportoj së shpejti. Si duket, kjo është dukurinë qytetit të Mitrovicës, që janë uzurpime tokës, do me thonë që i përkasin shkollave, edhe duhet ngritur kjo çështje në nivel komunal që njëherë për gjithmonë të lirohen hapësirat shkollore. Në Bajër të Hënë ndoli edhe kryetari i komunës Agim Bahtiri, edhe ky paralajmëroi marrjen e masave. Por tani për tani, kur po afrohet fillimi i procesit mësimor, ka vetëm një apel për institucionet qendrore. Unë vetëm një kërkesë kisha më bërë qeverisë të Republikës së Kosovës. Këtë shkollë janë 910 nxënësa që të na ndihmojnë maksimalisht që këtë shkollë të shtim në funksion. Kjo shkollë pak vite më parë ishte rinovuar nga një donacion i ambasadës amerikane. E të lashe mund të ketë edhe për shkollat tjera, por jo të kësaj natyre. Paralajmërime për greva në fillim të vitit shkollor ka bërë sërish Sindikata e Bashkuar e Arsimit. Në një njoftim të zbashkut, thuhet se nëse kryetarët e komunave nuk reflektojnë në realizimin e 3 pagave suplementare, 3 pagave me rastin e pensionimit të çështjes së shujtës dhe udhëtimit punësuarve, në arsim, atëherë zbashku në shtator do të reagoj me greva. Zbashk ka paralajmëruar se do të dërgoj padi edhe në gjykatat gjedse për të realizuar kështu këto kërkesa që dalin nga kontrata kolektive arsimit Kosovës në nënshkruar më 18 prill të këti viti. E një ngjarje e rëndësishme nisi këtë të hënë në Prishtinë. Seminari i gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare po vlerësohet lartë, por edhe këtu në fakt ka të lashe. Aktualisht sfidë mbetet mos pranimi i punimeve që prezentohen në të si punime ndërkombëtare. Gjuha, letërsia dhe kultura shqiptare mblodhi në Prishtinë rreth 200 seminaristë. Kështu akademik, profesorë studiues për të 36-ën herë nisën punimet e seminarit të radhës ndërkombëtar të kësaj fushe.
E gjithë ky rrugëtim nuk ishte i lehtë për ata që organizuan këtë aktivitet shkencor. Seminari deri më tash ka kryer punën e tij duke i shpërfill vështirësitë dhe kështu do të vazhdojë edhe më tej. Institucionet me traditë të këtill e shpërfillin edhe modën, herëherë e përbuzin ata. Aktualisht sfidë për seminarin është mospranimi i punimeve që prezantohen në të si punime ndërkombëtare. Rektorati ka zgjedhur dy platforma shkencore, mjaft të gjera në fakt, Scopus dhe Web of Science, për t'i njohur si punime, si revista me impakt ndërkombëtar. Mirë po, nuk mund të kontestohet në këtë plan impakti, ndikimi, do me thonë, i revistës së seminarit, sepse sigurisht është revista më e cituar sa i përket albanologjisë. Megjithatë, UPO ende nuk ka ndonjë vendim të prerë sa i përket çështjes së publikimeve, nëse do të pranohen si punime ndërkombëtare ose jo. Këtë nëpërmjet telefonit e tha për Klan Kosova prorektori Naser Sahiti. Por në konkursin e fundit për avancimin e stafit të Universitetit të Prishtinës, punimet në revistën e seminarit nuk u morën parasysh. Këtë po e konsideron të padrejt ish rektori UPO-s Ibrahim Gashi. Albanologët, qofshin ata vendorë, qofshin të huaj, nuk kanë shumë mundësi që të botojnë në për revista që dalin në për gjuhë tjera, sepse këto janë studime të gjuhës shqipe, të kulturës, të folklorit. Për kundrejt këtyre dilemave, seminari gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare vlerësohet si ngjarje rëndësishme shkencore në vend. Seminari ishte edhe mbeti një dritare e madhe, një urë e madhe që e lidhë Kosovën me vend të tjera. Të rëndësishme këtë ngjarje po e vlerësojnë edhe vetë seminaristët që kanë ardhur nga vende të ndryshme të botës. Disa nga ta bile janë aq të entuziazmuar sa edhe mbajnë me vete simbolet shqiptare. Për mua është shumë interesant dhe më pëlqen shumë dhe duhet të jetoj, nëse mundet duhet të jetoj edhe në Shqipëri edhe në Prishtinë. Hapjen e seminarit e përshëndetën edhe ministri i Arsimit në detyrë Arsim Bajrami dhe kryetari i Këshillit Drejtues të UPO-s Ismet Salihu. Ky aktivitet shkencor do të jetë i hapur deri më 25 gusht. E krejtë të pjesëmarrësit e këtij seminari nuk është se gjetë të një ambient pastër aty ku u bë hapja e kësaj ngjarje. Këtë hënë, obori i Fakultetit Filologjisë ishte i mbushur me mbeturina. Mysafir të rëndësishëm i kanë ardhur Universitetit të Prishtinës, por jo larg tavolinave ku po bëhet gati një koktej mikpricës, po nevojitet një ndërhyrje e shpejt për të hequr një grumbull mbeturinash. Krejt këto plehra në oborin e Fakultetit të Filologjisë, po thuhet se i hodhi dikush në natën mes të dielës dhe të hënës. Kështu menaxhmenti i kësaj njësie akademike e thiri kompaninë e pastrimit për ta menaxhuar këtë situatë të pakëndshme në prag të hapjes së seminarit të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare. Të ejtën të premten gjatë vikendit kemi përcjell gjendjen punëtor të pastrimit se si po e pastrojnë oborin dhe nuk ka pas një grumbull mbeturinash. Sot në mëngjes kur erdhëm e pam që ki dikush natën si duke ndonjë qytetari pa përgjeshëm ose ndonjë kompani nuk e di, nuk mund të dyshoj në askend sepse nuk e kemi parë. Pam që në mëngjes e kishte mbuluar, i kishte vëzuar kontejnerët dhe kishte pas mjaft mbeturinash. Në atë moment në e tërëm me njëherë kompaninë shtetërore të pastrimit. Dekanja e filologjikut Lindita Rogova shfaqet shumë e irrituar me këtë gjest të pandërgjeshëm të kujdo që i hodhin mbeturinat. Nuk është mirë, jo vetëm se ka fillu seminari, po edhe në përgjithësi me pas bërlogje tila për rreth, po si duket neve po na vjen ko pak ma e gjatë me u vedisu si qytetar për çështje tila. E studentët e këtij fakulteti që nuk deshën të flasin para kamerës, thanë se nuk është hera e parë që qytetar të pandërgjeshëm i hudhin mbeturinat për tokë, anise këtu ka kontenjer. Do të flasim tani për një tragjedi shkaktuar në Sierra Leone. Atje një shi i madh vërshoi një zonë banuar, nga to u shëmbë dhe një pjesë e dheut që zuri qindra banor, duke shkaktuar kështu edhe viktima. Ju paralajmërojmë se pamjet në vazhdim mund të jenë të rënda për fëmijët dhe personat e ndjeshëm. Uj mori gjithçka. Këto vërshime u shkaktuan nga shiu që ra pa ndërprerë në kryeqytetin e Sierra Leones. Sasia e madhe ujt shkaktoi edhe rrëshqitje të dheut. Për pasoj në një kodër në rrethinjen Regent vdiqen mbi 300 persona. Sipas zyrtarëve të atjeshëm, kur ndodhi rrëshqitja dheut, shumica njerëzve ndodheshin në gjumë. Ndërkaq shumë të tjerë janë gujuar në shtëpitë e tyre në Freetown. Kryqi i kuq ka njoftuar se trupat e mbi 170 vetave tani më janë dërguar në morgun e kryeqytetit. Zëvendës presidenti Sierra Leones, Victor Bakrifo,
deklaroi se ka mundësi që qindra persona ndodhen ende në ndrënoja. Ndërkohë zona ku ndodhi rrëshqitja dheut është rrethuar nga autoritetet dhe ka nisë evakuimi i banorve. Espresso, asgjë më shumë. Para se të ndajemi, do të veçojmë edhe një herë dy nga ngjarjet të kryesore. Prokuroria speciale po pretendon se tashmë ka një dosje me dëshmin ndaj Agim Sahitaj nga Sofia e Suharekës, i cili dyshohet për krimen ndaj bashkëfshatarëve. Familjarët e dyshuarit nuk i komentojnë akuzat. Sot në një vjetorin e largimit të ati që sërbët e quanin Parku i Paqes, ura e ibrit ende nuk është hapur për qarkullim. Është kryetari Mitrovicës Veriore, ai që i ka ndaluar punimet duke u ankuar në pasiguri. Për më shumë informacione, klikoni portalin më produktiv që ka vendi, klangosova.tv, ndërsa edicioni radhës ju pret në orën 23. Natën e mire, mirëmbrëmje.